Në një moment kur ju me drejtë thoni elektoral dhe pranë janë zgjedhjet, duket se qeveria e ka të qartë emrin që do vendosë si të paktën në krye të Tiranës për të garuar, që është Veliaj, ndryshe nga që mund të ketë Berisha, Meta, apo dhe Zotja Libeaj, me qënë se folëm që janë të përqarë. Sa ndimon momentalisht Berishën po dhe Metën, koalicioni me njëri tjetrin për të përballur me Ramën? Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër PD-ja dhe LSI-ja veç se të bashkunojnë. Janë të dënuar të bashkunojnë. Kur thua PD, i referohesh Berishës gjithmonë. Po, po, PD-ja e Berishës. Pra, janë të dënuar të bashkunojnë. Nuk është një bashkëpunim kaq i lehtë. Është një bashkëpunim ku kimia ka probleme midis tyre, midis PD-s dhe LSI-s. E kanë treguar zgjidhjet e 2011-s ku koalicioni megjithëse pushtet mori goditje në të gjithë vendin, por nga ana tjetër nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Do të thënë, janë të dënuar me një kimi dhe me 100 probleme të bashkëpunojnë në vend që të shkatrohen veç e veç ku është disfata e sigurt. Kështu që duke lënë një anë mërit, duke lënë një anë hatërmbetje, duke lënë një anë komente të shky apo është ai më i mirë, zgjidhja e vetme është të gjejë një kompromis duke pasur parasysh atë që kanë përballë dhe jo atë që do të prodhojnë këto dy forca.